Përshëndetje në zanës të klasës e 8. Ja ku po takohemi përsëri në mësimin online e klasë. Gjatë këti prezentimi, do t'ju njohë me një njësi mësimore për klasën e 8 nga lëndë e matematikës, e cila titullohet Syprina dhe Perimetri i Rrethit. Për të shtjelluar këtë njësi mësimore, në fillim, do të shohim disa elemente të rrethit ose vijës rrethore. Rrethi ka qendrën, O, që ne shënojmë me O, ka diametrin, ose korda e cila kalon në për qendër të rrethit quhet diametr, që shënohet me D, dhe ka rrezën, që është sa gjysma e diametrit. Shohim tani cilat janë shënimet tona. Me D, si që thamë, e shënojmë diametrin e rrethit. Dhe diametri është i barabart me dy rreze. Me R, e shënojmë rrezen dhe është, pasi diametri është sa dy rreze, atëherë logikisht rrezja do t'jetë sa gjysma e diametrit. Tu në paracitet numri pi 3 presi 14, si vler, është numër jo periodik i pafundëm dhe quhet numri i Rudolfit. Si përfitohet numri pi? Në çdo rreth, në qoftë se pjestojmë perimetrin e rrethit me diametrin, gjithmonë do të fitojmë numrin 3 presje 14, të cilën për herë të parë e ka zbuluar ose e ka vënë në përdorim Rudolfi, si pas të cilit e ka marrë edhe emrin këj numër. Shënohet me një shkronjë pi. Me P shënojmë perimetrin, që perimetri i rrethit të është 2 rreze herë pi, ose 2 herë r herë pi. Me S shënojmë Syprinën, e cila është e barabart, S e barabart me r në katror pi. Du me thonë, me anë të këtyre shënimeve, diametrit rrezes, numrit pi, ne në shembujt që do t'i paraqesim, do t'i zbatojmë ta dy formulën, me thonë formulën për perimetr 2 rapi dhe formulën për Syprinën e rrethit që është r në katror pi. Të shohim cilat janë ato shembuj. Shembulli i parë thotë kështu. Njëso perimetrin dhe Syprinën e rrethit nëse është dhënë. Nën A, rrezja 10 cm dhe nën B diametri 22 cm. Fillojmë tani të zgjidhim njëherë pjesën e detyrës nën A. Pasi kërkohet perimetri në fillim do të gjejmë perimetrin. Formula për perimetr ishte perimetri e barabart me 2 rëpi, ose P e barabart me 2 rëpi. Më të tje, kur do të zavendësojmë në vend të rrezës pasi e kemi 10 cm, atër do të kemi 2 herë 10, sepse në vend të rrezës shënojmë 10 cm herë pi. 2 herë 10 bëjnë 20 herë 3 presi 14. Thamë se vlera e shkronjës pi, ose numri të Rudolfit, ishte 3 presi 14. Kur do të shumëzojmë 20-ën, me 3 presi 14, perimetri i rrethit me rreze 10 cm, do të nadal 62 presi 83 cm. Duhet ju them se ky numër është i rumbullaksuar në 2 dhjetore. Kalojmë tani të gjejmë Syprinën e rrethit me rreze 10 cm, me thonë pjesën nën A. Syprina, formule e Syprinës, është r në katror herë pi. Në vend të rës kemi 10 cm,
shënojmë 10 në katror herëpi, 10 në katror është 100, sepse 10 herë 10 bën 100 herë 3 pesë 14, dhe syprina do të na del 314 cm në katror. Kalojmë tani në pjesën 9b, ku duhet të gjejmë perimetrin dhe syprinën e rrethit nëse diametri është 22 cm. Të pjesa nën A rrezja ishte 10 cm, tani nën B në është dhënë diametri. Me të njëjtat, kur jepet diametri, pasi diametri thamë është i barabart me 2 rreze, në vend të 2 r këtu ose 2 rrezeve, shënojmë diametri. Do me thamë diametri herë pi. Diametri ishte 22 cm herë pi, 22 pia ishte 3 prese 14 dhe perimetri do të natal 69 prese 12 cm. Ta gjejmë tani syprinën. Formula për syprinën ishte r në katror pi. Shënojmë pasi rëja ose rezja tha mështë sa gjysme diametrit, e diametri ishte 22 cm, atër gjysma 22-shës është 11. Dhe me thonë dhe shkrujmë 11 në 4 orë herë pi. 11 në 4 orë është 121. Duhet shumëzohet me vlerën e pis që është 3 presi 14. Dhe në fund, do të kemi syprinën 380 prese 15 cm në 4 orë. Sepse si përfaqa gjithmonë matet me 4 orë, cm 4 orë, decimetr 4 orë, metr 4 orë, e kështu me radhë. Të kalojmë tani në shembullin tjetër. Njëso rrezën e rrethit me perimetr 217 pi centimetr. Që do në të thot, tani në është dhanë perimetri, ne duhet ta njësojmë rrezën e rrethit. Nga formula e perimetrit, në zgjidhje do të kemi, se perimetri është 2 rreze herë pi. Në vend të perimetrit, tani kemi 217 pi centimetr. Thonë, në vend të perimetrit, do të shënojmë 217 pi që në është dhënë në dhe 2. Që kjo është e barabartë me 2 rreze herë perimetri. Ose në qovë se 217 pi është e barabartë me 2 rreze pi, atër edhe 2 rreze pi është 217 pi. Nga zhvillimi më të tjeshëm i këti parazimi, do të kemi se rrezja, vetëm rrezja, është e barabartë me 217 pi, thyë për 2 pi. Tërisa 2 pi e shumë zonë rezën, nanën e majtë, nanën e djatë të ta pjestonë 217 pi. Pi me pi këtu do të na thjeshtohet, rezja do të ngele 217 thyë për 2 ose pjestim me 2, dhe do të na dalë rrezja përfundimisht 208 presje 5 cm. Shohim shembullin numër 3. Njëso syprinën e rrethit me perimetër 59 presje 66 cm. Duhet të njësojmë syprinën kur në është dhënë perimetri. Për ta njësuar syprinën, neve na duhet rrezja e rrethit, të cilën do ta gjejmë nga perimetri. Pasi na është dhënë perimetri, atëherë në zgjidhje do të shkruajmë. Perimetri ose formula për njësimin e perimetrit të rrethit është 2 r herë pi. Nga këtu, në vend të perimetrit do shkruajmë 59 prese 66 herë 2 r, herë 3 presje 14, që është vlera e pis. Kur do të shumëzohet 2 me 3 presje 14, do të del 6 presje 28. Pra ndaj do të shkruajmë 59 presje 66, barabart me
Dy presenjiste tet r, ose herë r. Vetëm r-ja, ose vetëm rezja, do qëtë parabart me 59 prese 66, fyë për 6 prese 28, ose pjestim për 6 prese 28, sepse vija thysore zavenson operacionin e pjestimit. Dhe rezja do del përfundimisht 9 prese 5 cm. Pasi e gjetëm rezën e rethit, ne tani e kemi letë që ta gjejmë syprinë. Në formulën e syprinës, në vend të rezës do të zavendësojmë 9 prese 5 cm. Prandaj, syprina do tjetë e barabart me 9 prese 5 në 4 orë, sepse rezi është në 4 orë, herë 3 prese 4 mba 10, që është numri pi. 9 prese 5, kur do të angrem në 4 orë, ose do të shumëzojmë 2 herë me vetë vetë 9 prese 5, do të fitojmë 90 prese 25 herë 3 prese 4 mba 10, që është numri pi. Dhe syprina do të nadel 283 prese 38 cm në 4 orë. Të shojmë tani një shembol tjetër. Njësu perimetrin e rrethit me syprin 100 pi cm në 4 orë. Shembulli i tretë, në qofse ju kujtohet, e kishte të dhënë perimetrin, u duhet të njësohet syprina. Tani, këtu kërkohet të gjindet perimetri, kur është dhënë syprina. Prandaj, për ta gjetë perimetrin, neve na duhet rezja. Rezen do ta gjejmë nga syprina e rezit. Prandaj në zgjidhje do të shkruaj. Syprina është e barabart me r në 4 orë herë pi. Pasi syprina ishte 100 pi cm në 4 orë, në vend të sës ose syprinës do shkruajmë 100 pi barabart me r në 4 orë. Nga këtu do të dalë se r në 4 orë ose rrezja në 4 orë është 100 pi thye për pi. Pi me pi do të na thjeshtohen, ku r në 4 orë do të na dalë 100. Ose vetëm r, kur do të heqim 4 orën, në anën tjetër do të vëmë rrënjën 4 orë të 100-s. Dhe rënje e 4 ore 100-ës është numri që shumë kur shumëzohet me vetë vetën në një 100. Ai numër është numri 10. Dhe me thonë, rezja në doli 10 cm. Pasi e gjetëm rezen, ne tani letë e kemi që ta gjejmë perimetri. Nga formule e perimetrit, po e barabart me 2 reze herë pi, në vend të rezes do të zavendësojmë 10. Dhe me thonë, rezen, vlerën e rezës që e gjetëm. Perimetri do të jetë 2 herë 10 herë pi, perimetri do të jetë 20 pi, dhe kur do të shumëzohet 20 me vlerën e pi-s që është 3 prese 4 mba 10, perimetri do të del 62 prese 8 cm. Kjo ishte pra gjitha që mundëm të përgatitim për syprinën dhe perimetrin e rrethit. Në vazhdim, ju mund që në libër në faqet 279 dhe 280 për ushtrime të merrni edhe detyrën 1 dhe 2 në faqet 280. Gjithmonë duke i patur parasysh të gjitha ato që i prezentuam më lartë. Unë ju dëshiroj suksese dhe ju uroj shëndet. Miropafshim në prezentimet e radhës.